Ditë më parë, fituesi i shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Gjesti, festoi ditëlindjen dhe për këtë nuk kishte munguar edhe urimi nga ish-partnerja e tij, Xheneta Fetahu. Ajo në një emision tregoi se ka uruar Gjestin për sukseset dhe ditëlindjen e tij. Megjithatë, Xheneta nuk mori një përgjigje të njëjtë nga Gjesti, pasi ai kishte vendosur të mos i kthejë mesazhet. Por duket se ndjekësit e dyshës kanë menduar që do të ketë një rikthim mes tyre. Me anë të një shkrimi të gjatë, modelja Xheneta Fetahu theksoi se është singull, e fokusuar dhe jeta e saj ecën përpara. Mesazhi im nuk ka qenë as për rikthim as për vëmendje, aq më pak për ndonjë histori personale. Ishte një urim i thjeshtë për suksesin e tij dhe për këngët që bën. Kaq. Ideja ime ishte e qartë. Nëse takohemi rrugës, të mos takohemi me siklet. Kjo nuk do të thotë as mall, as interes, as prapavi. Me uru thoni e ka marrë malli, mos me uru thoni ka inat. Kurse si me Joran fije, njerëz të çuditshëm. Unë vazhdoj të mendoj njësoj për mënyrën se si ai është sjell ndaj vajzave. Kjo është bindje personale dhe nuk ndryshon sado të përpiqeni t'ia ndryshoni ngjyrën. Mos më keq interpretoni, jam single, e fokusuar dhe jeta ime ecën përpara, me punë, qartësi dhe pa drama, përfundoi shkrimin e saj në Instagram Xheneta Fetahu. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.